Unë jam fillimisht me titujt kryesor, ndalemi tani më gjërësisht dhe do të ndalemi tek një lajmi minutave të fundit, është arrestuar nga policia Elush Njësartan Tafani, i cili ishte shpallur në kërkim për grabitje në një exchange në zonën e Astirit në Tiranë. Pas arrestimit, Tafani është kthyer në bashkëpunëtor të drejtësisë duke dhënë edhe informacione mbi ngjarje të ndryshme kriminale. Rëfimet e Tafanit janë firmosur 15 urdhër arreste dhe në mesin e personave të përmendur si autor vrasjesh janë edhe emrat të njohur të botës të krimit. Do të marrim të tjera informacione dhe detajet më të fundit në lidhje me arrestimin e Artan Tafanit në përmjet një komunikimit të drejt për drejt në këto momente me kolegun Sokol Dema. Sokol, të përshëndes, çfarë mund të na thuash mbi detajet e arrestimit? Përshëndetje Alda, në fakt është një operacion i gjerë i cili ka nisur të ekzekutohet që nga orët e mesditës së ditës së sotme dhe vjon fakt të jetë pasi bëhet fjalë për një numër prej rreth 15 urdhër arreste të cilat tashmë janë firmosur me urdhër dhe me vendim gjykate. Sigurisht që të gjitha këto kanë lidhje të drejtë për drejtë me rrëfimin e një personi kyç që ka rrëfyer pra dhe ka dhënë detaje për disa ngjarje kriminale të regjistruara në disa qytete të vendit, por dhe jo vetëm edhe në shtetin grek. Pikërisht është 39 vjeçari Artan Tafani, i cili në fakt ka qenë personazh i shpallur në kërkim në lidhje me një grabitje rreth 2 muaj më parë në zonën e Astirit në një exchange ku arriti të merrte 30.000 euro. Sipas burimeve pranë policisë bëhet me dije se ky fundit është mbajtur në vëzhgim për disa kohë dhe më në fund është arritur që të kape dhe të arrestohet disa ditë më parë në qytetin e Lushnjës. Pas arrestimit, me sa duket, Artan Tafani ka rrëfyer pra këto ngjarje kriminale dhe madje ka përmendur edhe emra të njohur të botës së krimit. Si rezultati këtyre rrëfimeve, duket se tashmë policia dhe prokurorit e disa qyteteve të vendit kanë arritur pra që të zbardhin ngjarjet kriminale në mesin e personave që ai ka përmendur në lidhje me këto ngjarje është edhe ai i Laert Haxhiut, pra i njohur për disa ngjarje të ndryshme kriminale, aktualisht i arrestuar në shtetin grek për llogaritë të Shqipërisë. Tekstojmë që për këtë fundit autoritetet greke dhe gjykatat atje kanë refuzuar në shkallën e parë ekstradimin në drejtim të Shqipërisë. Por gjithsesi, për të rikthyer tek rrëfimi që ka bërë pra Artan Tafani, duket se ka bindur pra edhe autoritetet tona, të cilat ditën e sotme bëhet me dije se është njohur me një mas sigurie në gjykatën penale të Tiranës, duket se për shkak të rrëfimeve që ai ka bërë, gjithçka është mbajtur në fshehtësi deri në ekzekutimin pra të urdhër arresteve të shpërndara nga ana e prokurorisë dhe të gjykatës. Pa diskutim që në ditët në vijim pritet të ketë komunikim masë sigurie për të paktën sipas burimeve edhe në Elbasan dhe në Berat, por që gjithsesi duket se numri personave që tashmë po shkon drejt arrestimit është me urdhër arresti për të paktën 15. Nga burimet bëhet me dije se të paktën ditën e sotme është arrestuar një vajzë në qytetin e Lushnjës, deri në vijim kur do të ketë edhe detajet e tjera, gjithsesi jemi pra në pritje të burimeve pasi ky është një informacion i cili normalisht është tepër i rezervuar nga ana e policisë dhe prokurorisë për shkak se kemi të bëjmë pra me rrëfime të cilat bëhen nga një bashkëpunëtor i ri i drejtësisë që zbardh një numër të konsiderueshëm ngjarjesh kriminale. E qartë. Mirë, Sokol, faleminderit për gjitha informacione që na përcolli. Ishte Sokol Dema.